Në limitet e Mercatos, Skënderbeu ka siguruar shërbimet e mesfushorit Kaba Sambo, 22 vjeçari i cili është pjesë e kombëtarës së Gambias, cilësohet si një element me të ardhme. Në një intervistë për Supersport, mesfushori jep edhe përshtypjet e para për aventurën e tij të re tek skuadra e Skënderbeut. Jam shumë i lumtur që jam pjesë e këtij klubi sepse Skënderbeu është një skuadër shumë e mirë. Drejtuesit kanë besim tek unë, prandaj dhe më morën. Tani do të më duhet të punoj fort. Për mua nuk është problem se në cilin repart do të luaj, për këtë pjesë do të jetë trajneri që do të vendos. Nëse ai më thotë që do të luash të mbrojtja, atëherë do të luaj. Nëse do të më caktoj diku tjetër, atëherë sërish do të bëj të njëjtën gjë. Personalisht ndjej veten gati, ndihemi motivuar dhe jam gati për të luajtur dhe për të ndihmuar ekipin. Në radhët e klubit korçar, Sambo ka gjetur edhe bashkombasin e tij Ali Sowe, për të cilin mesfushori shprehet se nuk e ka njohur nga afër. Sidoqoftë, vlerëson aftësitë e shtatlartit të bardhëkuqjve, teksa shton se me Skënderbeun dëshiron të arrijë sa më shumë sukses. Si çdo lojtar i ri që ka dëshirë të fitojë trofe, e njëjta gjë vlen edhe për mua. Dua të fitoj sa më shumë tituj me Skënderbeun. Ali Sowe e njoh vetëm si futbollist të Gambias, sepse me të nuk kam folur kur. Vetëm kur erdha këtu, pata mundësi të takoja nga afër. Personalisht vlerësoj paraqitjet e Sowes.